Este Ninda Lídia é por baixo, para baixo, isto é uma pressão jarzakonisht mal para te reactualizar o fuqishëm atë projekt politik që e kishte. Po, edhe kjo Jugoslavi, ere e kos, me Serbinë si nga faktorët më dominuës dhe hegemon në kreaturën e saj që të bënë zhbërjen totalet Kosovës nga njerëzit e saj. Ju imbani menë dhe këni ndëgjuar për projektet e Garshaninit, maherët e biseduam, për projektet e Shubrilovicit, për projektet e Ivo Andrishit, për projektet e tjera të disa prej autorve të tjerë të ashtu quajturit klubit kulturor sërb, por edhe të projekteve të qeverive Jugoslavë. Keni parasysht azam pikisht atë projekt që kishte nxjerr Shubrilovici, heret në kohë ja kishte dhënë mbretërisë Jugoslave, në fazat e më vonshme i kishte dhënë komandës qetnike, në fazat e më vonshme i kishte dhënë pasaj edhe ish ministri të brendshëm Rankovicit që ishte një nga faktorët kryesor në orientimin e politikës shtypse kundër shqiptarëve, natyrisht me krejon apo me përqim me krejon e përgjishëm. Ajo që do tjetë paralele, do tjetë pjesa e rezistencës organizuar, plasë në planin politik dhe në planet e tjera që do të aplikohë në ditët e filimit që nuk do tjetë letë. Do të kemi organizimin e një rezistence, ne e quem gjithmonë të thyrjes të ati projekti, sidomos me atë luftën në drenis të Shaban Polushës, me pjesën organizimit të organizatës nacional-demokratike shqiptare, në krye me Gjon Sereqin, dhe reagimet e tjera, por që paralelisht një shtypje të sforcuar pra bashkë me atë pjesë të administrimit ushtarak që do tjetë nga shkurti i vitit 1925. E gjithë kjo do të përcjell Kosovën me një shtypje të vazhdushme, me represione, me burgjima faqgjata, me pushkatime të njerëzve, sepse kishin një ide tjetër dhe nuk e dëshironin qenien e Kosovës në ato vit, dhe naturisht edhe në kundërshtimin e projekteve të mavonshme që ishin thash një ri përsëritje e ngjarjeve apo e shpërnguljes madhe të pak them si që kishtë ndodhë në vitet e midis dy luftrave botërore, bile edhe maheret, por e përsëritur tash. Do të lëvizin Kosova dhe gjithë shqiptarët, nga Maqedonia, nga Mali.